Më pengon mënyra qysh nuk din më u sjell, nuk din qysh më tani ma tërheq te meshkujt janë durt. A do të merrje një partner që e ka pagën 500 euro? Jo. Lentiona, modele, aktore dhe pianiste, tri fusha të ndryshme. Cila është më e afërt për shpirtin tënd? Natyrisht që pianiste, sepse jam me profesion edhe pianiste, por ju ushtroj të trijat këto edhe më pëlqejnë të trijat. Por te cila merr më shumë paro? Wow. A me thonë të trijat, se të trijat marr mjaftueshme shumë. Momenti yt më i madh në karrierë, një fotosesion apo performancë në piano që s'do e harrosh kurrë? Performancë me piano, kam bërë koncertin e dytë recital, me cilën kom pas edhe promovimin e librit, njëkohësisht edhe koncertin recital. Po du me veçu edhe një albumin Hënëza, me cilën e kom publiku ta shpejt. Përtej imazhit publik, si është Lentiana si person? Unë jam shumë njeri i thjesht, e du punën, e du jetën edhe e shijoj shumë. Kaq. Për sa para do pozoje nudo? Për asnjë, sepse nuk pozoj, nuk do pozoj, kom thonë shumë intervista edhe shumë vene që nuk pozoj nudo, as nuk luj skena nudo. Para me djers apo qyl? Natyrisht që me ndjers.